Jemi kthyer në studio në programit të pasdites në televizionin Duka Gjeni, ndërsa do të flasim sot për një klub ose grup pasionant të vrapimit. Ky grup është kriju para disa viteve, e për fat, po vazhdojnë të mbaj vetën, të qëndroj, e madje të përfaqësoj vendin tonë në shumë e shumë gara ndërkombëtare. Ata vrapojnë baza ditore në shtigjet e gërmisë komunës së Prishtinës, me fillim nga ora 5:55. E pse është ky numër 555? Kush bën pjesë aty? Qysh mundemi na mu bë pjesë e këtij grupi? E shumë detajet e tjera do të kemi mundësi bashkëresht të zbulojmë sot, përmes bisedës të cilën do e zhvillojmë me dy zonja deputetja, cila njëherit është edhe antare këti grupi, me cilën sot s'kena me folë për politik, po për sport, është Mimoza Kusari Lila dhe kryetarja këti grupi në Bahate Maqestena. Përshëndetje, mirë se keni ardhë, faleminderit shumë për kohën e juaj. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi me qenë këtu, mos më fol për politikë. A do të thotë që më nihesh? Shumë mirë, shumë e relaksuar. S'kam nevojë më fol për qeveri opozit, parlament. As për premtime, as për kur gjo. Kjo është më e mira. Ne bëhet si filloi gërmia 555. 555 tregom dhe çysh u kriju, çysh kalin si ide, cili është qëllimi i këtij grupe? Gërmia 555 është kriju nga një grup i vrapuzve, dhe më thënë pasionant, që janë për vrapin. Këtu jemi mbledh shumë pjestarë, dhe më thënë qytetarë qoftë Prishtinës ose rëthinës të Prishtinës, dhe si ide ka qenë që orari ma i përsta që me qenë 5:55 të marë parasysh që shumica punojnë dhe duhet me qenë shumica prej nishtë, duhet me qenë ora 8 në zyre, kështu që orari ma i përsta që më ka qenë kë. Dhe u vendos një orar që 5:55 me qenë gjithë pranë rampes dhe preja të me vazhdu me vrapu drejt shtegu të gërmis dhe me përfundu dhe më thënë në rreth orës 7, dhe më thënë një orë aktivitet, po, një orë e 5 minuta të përshia dhe pjesën e fundi që është pjesa e ushtrimeve ose gjatjeve që janë pas vrapit. Pse ju në ora 6, po 5:55? Ky ka qenë, dhe më thënë, në dakord me shumicën prej vrapuzve, është edhe orar diçka ma i përshtatëshëm, ma fiks që mi u përshtatë gjithve, edhe orar ndoshta që bëhet men ma letë prej tjerve. Kështu që 5:55, juftojmë gjithve me qimë të ranë, pa kushtë dhe me qimë pjese këti grupi. Soa persona jënë pjese këti grupi, ose prej soa personave përbëhet, soa vrapuës të regullt ka? Faktikisht, vitin e kalum, kemi qenë të antarët edhe të federatës, rrëdhe 27 persona, gjdo vit, do më thënë, numri këtyne personave rritët. Tash që kemi me bëha dhe registrimin në vitin 2019, besoj që në mars do të bëjmë registrimin, besoj që ma aktiv kanë me qenë edhe pjestarë tjerë që veç kanë fillu me u lajmru, kështu që jemi një grup i madhë dhe besoj që dita ditës për ritmi. A ka më shumë meshkuj, apo femrat e interesuar, apo është vetëm? Ka edhe meshkuj edhe femra, momentalisht numri maj madhë është i meshkujve, po shpresojmë që në tardhmen kanë me qenë të interesu me dhe femra, pëse jo. Pa dyshim. Tu i marë parasysh vajzat, po edhe dëmë thënë granë, nana si rasti i Mimozës që është, përveç për kujdisit të familjes që e ka, pjesën e mëngjesit, dhe më thonë, ja kushtën e vrapit, aktivitetet fizike. Ja kushtën shëndetit të sajnë, bitë që tha. E dim që ti, në fakt, unë e di tashet disa vite që Mimoza së gjithmonë është gjuherët, por me interesën me ditë kur ka fillu Mimoza me vrapimin, kur u bo pjesë e gërmis 555. Këtë vetë hymë vitin e 4, kam fillu bashkë me Arbenin bashkëshortin në tëtor të vitit 2015, atër kemi fillu me grupin edhe ajo orari pak ma i hershëm ne kemi vrapu vetëm, po mendojnë si pas rasteve, por jo me orar të regullt edhe jo në orën e një gjithmonë, se zakonisht, kur dhe që përshtatet edhe ka dhe shumë njerës tjerë që miren me aktivitet sportiv, qof me vrap ose tjetër, që kur dhe që ta kanë mundësin, miren me vrap. I kemi po gjithmonë, kanë qenë ma pak, atër s'ka qenë në Bahatja, kanë qenë 3-4 që jenë marë me këtë orar, edhe e kanë fillu, dhe më thëmë, 5:55, por nuk a duk që ndështë ashtë shumë angazhim edhe shumë heret mu zgju. Dhe më thëmë, jëmë zgju heret, po jënë 5:20 si tash, që është orari.
Me gjithat gradualisht, në momentin kër e pam që është unë e kom pas një problem shëndetësor, do me thonë problemi munazat shpindes, si që kanë shumica e njerëzve që miren me profesion ose ullën zyre, ose nana që kanë kalune për lindje, do me thonë i kom pas dy lindje e vazhdimësi edhe është pak genetike, për cil, me problemet shpinës, kur kom vendos që nuk du me ju dorëzu, dhe më thonë, smundjeve ose sfidave shëndetit, për du me i sfidu me forcim të organizmit, edhe atëherë kemi fillu regulisht me grupin. Po, është shumë interesant, se krit njështë mendojnë që, për shemblë, vrapimet e gjata, gjysë maratonat ose maratonat, është e pa mundur në mimri. Unë e kom mendu njejt, që kur më nuk kom e vrëpu gjysë maraton, mas problemeve që i kom pasë në vitin 2011-2012. Po, më ndej, kom fillu edhe kemi bashkarisht me ushtrime, kemi mri brenda 6 muajve me vrapu maratonen, që është 42 km pljota. Edhe e vrenë që trupi nuk ka ku fizime përveç ato që ja bojmë mendjes tonë. Do më thonë, edhe ti tash me dasht me mendu me vrapu maratonen, do më thonë, me ta boni orar 8 mujore, dhe mundesh me pa vetë ndështë aprej asoj që suni vrapon 4 km, që i vrapon 42 km. Edhe kështu tash po hymë vitin e 4, mandej tjetra është që bohet organizmi i mone dhe ndaj ndryshimeve klimatike. Tash është një periud kohore ku ka gripa, ka infekcionet të ndryshme. Unë, mashallah, nuk kemi pas që 4 vjetë që shemi aktivisht ju marrë me këto, rral, në do me thonë mundë me mu anku për smundjet sezonale. Do me thonë gripa këto, rjedhimisht, dhe alim të ajo që është forcu imuniteti, që trupi selekton edhe ushqimet e mirë filta, ato që t'japin ma te për energji. Kimotet ma te për mu kujdes tani. Absolutisht, tashun që një vete komlone dhe mishi nuk e hafare, ajo nuk ka ardhë përshka këtë ndë një regjimit, kështu të grupit veç vetë mërth. E kom qenë mishë ngranë se shumë e, do më thonë, e pasionuar. Kemi konsumu mishë, veç për njëherë u buaj skandali vitin e kalumë me mishin e prishun edhe nuk e di si mërth. Edhe vetë me kemi lanë. Familje tash nuk blenë fare mishë, as mishë kuq, as mishë pulles. Kemi mbet ende vetën produkte ose në mishin e peshkut ose të detit edhe ato shumë ka fillu, murallu edhe ajë konsumë. Apo, a? Do më thonë... A e vrenë mungesën dhe njëherë? As pak, në marsë më bohet një vetë, që nuk konsumoj fare mish, as të kuq, as mish të pulles, as shfar do loj, do më thonë krejt kafshve që eci në tokë, veç në ujë, veç to që në tojnë. Për momentin po pëthëm edhe ato ma pak, edhe ato ma pak se nuk e di organizmi anis gradualisht me i largu. Nuk jom vegan, do më thonë e ha djathin, kosin, ushqimet, këto produkte që vim prej, do më thonë prej kafshve, por jo mishin. E shoh vetën në një periud kohore, ndoshta jo shumë larg që do e hiki krejt komplet, do më thonë, e di që kanë këta që nuk e hajnë mishin, ose do më thonë njerës që nuk e konsumoj, njerës zakonisht nuk ha kur gjë që ka ftyr, ose që ka sy, përfshi, do më thonë, as peshkur, as karkalit, as kur gjë, të veç po e pres kur të mvjene dhe muaj moment me mës me hongër kur gjë që ka ftyr. Kur gjë, po më duket veç salat kime mbetu hongër. Jo, në fakt ka shumë interesant është që na edhe vetë kom qene njejtë, si natyrisht, si them që jëmë kujdes, kom qenë primaria në atë kujdesin që kom bë organizimin, për shambull drekave e tjerave për familje, kom mendu që s'mund është me organizu nëse nuk konsumon mishin, po jo, tash shumë e letë, shumë e thjesht, zavendëson, zavendëson me purdha, zavendëson me thjerëza, zavendëson me pasull, me këtë pasullin e kuq, me orizin, me gjonat të cilat... A pengon kur ishe njerëzit duke konsumu mishin? Jo, nuk më pengon, nuk jam ashtu, nuk kom fitu në ndoni, që me thonë, rezistencë, ose në ndoni ndjesi, nuk pretendoj me pas të tilë, nuk më pengon kur e ushqen, ose kur e ndi tyezi, por që thjesht e kom zgjedh me hongër ma pak, ose po mendoj namës me hongër si familje, djemve nuk e kemi ndalu, bashkë në këtë pikë është edhe Arbeni me mu, po djem të hajnë ose jemi jashtë, po tash rjedhimisht për bjerët aty, në ndoshta ma rolë se njëherë njavë nga njëherë me hongër mesh. Me hongër mesh. Për diri sa për gjatë këtyre 4 viteve, ke pauzu ndë njerë gjatë stinës dimrit me ushtrime, vrapimet për gjatëshme? Apo në gjdo stin kemi mundësi me pa mimozën? Jo, në gjdo stin kemi vrapu, por për shambull si vjetë, e kom pas, unë kom pas një problem, të më thëmë, ajë problemi i shpinës mu ka paracit, pas vrapimit maratonës Gjakove, që ka qenë muin të torë, ka qenë një maraton shume maeran, të më thëmë, e kemi ndru drejtimin, ka fillu pak për para problemi, unë e kom i njëru, kom vazhdu, kemi vrapu maratonën 22 km, dhe kom pas mi vrapu maratonën e Athines mas 4 jave, prap 22 km. Edhe aty e kom pa që pak e kom të pri, atëhere kom shku me ushtrime pak fiziatrike, pak të kiropraktisioneri, 3-4 seansa, edhe
Kam rime vrapu maratonën e Athinës në rezultatin më të mirë të vitit. Do të thonë më pak se 4 orë, bashkë me Navahotën kemi qenë. Apo, në shtatë, në finish. Ka qenë një entuziazëm i veçantë, është maratona autentike, do të thonë, ku nisi dhe historia maratonës prej kohëve antike, ku është vrapu prej vendit quajtur maraton deri në Athinë, me lajmëru se është fitu lufta. Edhe ai ka vdek, ai luftëtari që e ka dërgu lajmin ose mesenxheri, por natyrisht tash na furnizohemi dhe e trajtojmë ndryshe maratonën, po mas asaj mandje e kom bo një pauzë, kështu me ecje ma të kontrolume, me ushtrime, që i kom bo vetë në banes, jo që kom shku të ndonjë specialist, por tash jam su bosh edhe mjekive të vetës. Po, ka që një periud pak ma e gjatë, nështë ta një animuje diqka, që e kom pas ma të menagjume daljen, por jo, jemi su temperatura minus 10, minus 7. Pa problem. Ekstremi ma i madhë, në fakt, ka qenë si vjetë nuk jam përstrit ato temperatura para 2 viteve. Minus 26 në një. Wow, edhe ju keni dalë sërish. Po, është pak e frikshme me full. Disa është e meqme me po, po. Si ajo, mëse provoni të shpia. Po, definitivisht. Për diri sa so është vështirë për ty me qenë kaq aktive, me vrapu për çdo mëngjes, duke pas parasysh që edhe je nën edhe ki një ditë gogja të zënë edhe aktive. Në fakt, për ata që në rëthmeje, e din që vrapimi ndimon me shpenzuat energji që të akumulohet e para edhe e dyta me menagju ditën shumë ma mirë. Ashtu si që tha në Bahatjana, kur këthejhemi në banes, këthejhemi ora 7.15, 7.20, filon me njëherë me një ritëm të shpejtum, tushi me nxesi, do më të në zakonisht ushqime që ndeshme me smoothie, përzimjet pemve ose drithnave, ma ndej konsumë sa ma shumë i ujit, i lëngjeve të pagazume, natyresht, edhe dalja në punë, po gjithë shka shkon me një organizim shumë atë mirë. Dhe në thënë, vrapimin mëngjes edhe ushtrimet, përgjithisht mëngjes ndimojnë me organizu ditën e me pas shumë atë kandëshme. Preferohet me pas orar të regull të gjumit, është pak fështirë me punën që unë bëj, personalisht, për ashtu se ka emisionet vonat natës, ka pritje për shembul të ambasadave, ose darka, ose nxarje cila duesh me qenë, ose me marë pjesë, është pak ma problem, por që në aspektin energjisë, vrapimin në mëngjes nuk ta merë energjin që shëmendoj njerës. Ka ndodhë raste, unë për shambull kërë kom u tu, nëse jëmë gjumë 5 ose në 4, mu ka duke se krejt dita më ka shku më rapsht, ma heret. Ta shgjohë është në 5 dhe vazhdojnë të shtaderi ora 11, edhe nuk e vrem fare që me të vërtit jetë ju angazhu. Së tjetë energji. Energjia të reciklohet, edhe në faktë mbet veç energjia pozitive. Që kjo edhe ma e mira. Në Bahati, po këthejmë të maratonat të cilën e përmendi Mimoza, a e kje grupin e gatshëm, a është grupi gatshëm për me marë pjesë në maraton? Po, pa tjetër që po. Na faktikisht gjdo vit organizojmë një maraton, dëmë dhënë tradicionale që i kemë këtë maratonën prej Gjakovës në Bajramcur, dhe një maraton ndërkomtare. Tani jemi vishë përgatitit të gjysë maratonës Prishtinës dhe Shkupit, pasaj triatloni që vjen, që zhvillohet të ngërmi, që është ka fundi i mujtë gosht, është maratona e Gjakovës, Gjakov Bajramcur në mujtë të torë, dhe besoj që do të avrapojmë si vjetë maratonën e Stambolit, që është maraton ndërkomtare, edhe do t'jemi edhe atje pjesë masë. Kritë grupi? Po, besoj që një pjesë e konsiderushme e grupit, zakonisht jemi ma shumë se 10 pjesë marës në për maratona ndërkomtare, kështo që edhe si vjetë, besoj që fillon përgatitit po me ko, edhe besoj që pjesë marë ako me qenë ma madhe. Tash mi intereson me ditë, për shambull në rrasë se dikush prej shikuzve, one, ose kush do qoftë, është i dëshiru me qenë pjesë e këti grupi, edhe duke pas parasysh që ju jeni vetë se shumë ati për aktiv, edhe keni fitu kondicion, qështë ja bë me personat të cilët vinë për hirtë të parë në këtë grupë, apo ndonë në një grupë tjetër? Po, tash faktikisht prej antarve që i kemi në klubë, ka edhe prej atyre që kujdisën për personat që vinë për hirtë të parë në vrapë, ose në ecje, se zakonisht personat që vinë prej filimi që nuk kanë kondicion mjaftushëm për vrapë, ata i sugjerojmë minihar me fillu me ecje nga dashme, pasaj ecje shpejt, pasaj gradualisht dit pazite edhe me vrapë. Kështu që kemi edhe ekipën që përgatitet për ata personat që janë fillestarë, kështu që kushdo që është interesume dhe shprej interesimin, na jemi atu gjdo dit përveç të djelave që i kemi pushim dhe pa tjetër që ju përkrojmë dhe
ju mirë presim. A e kënë do njëherë një moment kur heziton me ushtru, me vrapu bashkë me ta, që ju thu grupit vazhdoni, une ka dalë doale, po vi, ose sot nuk jom, ju e deni rutinën, vazhdoni? Po, normal, ka ndodhë njëherë një moment që unë kom qenë e lodhshme, po qatë lodhe nuk kom pas qef me shprejt e ekipa, ose mi thonë dikujna që unë jam e lodhshme, ju vazhdoni. Për kund razin, nështë ta e kom gjithë një mënyrë, po e kom vrapu ose stazën e shkurt, po këtë lodhe nuk e kom shprejt e ekipa, se besej që mundet me diku paka shumë negativisht, kështu që... është mirë me potencu që në Bahati është njeri ma pozitiv në grupë. Do më thënë, tash është zgjedhërisht kryetare, kemi pas kuvendin, kemi pas një kryetar, edhe jem shumë e lumtur që kemi mri me zgjedhë përveç se në Bahatia, përveç natyrisht që është një sportiste e dedikume, edhe kolege e shoqe mrekullueshme, gjithashtu edhe tjerat që janë në kryesi, janë tri vajza, tri, katër, po, në kryesi, edhe katër janë mashkuj, do më thënë, bajgi ofër është përqindja ose pjesëmarja, po është një për personave që rol, ose asë njerë, unë të pakte në të tri vite, gjysëm nuk e kom pa nervoz. Për një me? Absolutisht, po, shumë interesant, nuk e di si e menagjon, nuk e di si e mën, po është një person... Po e shu edhe tash veç bukesh. Për është unifikus edhe është, mëjmi thonë kështu, gjithë dhe krejt kush me ndonë, ndoshta me testu se me sfidu vetën, pa hezitim. Mundën me arë në Grimia 555, nësë asë kusht tjetën, ne bi ka me qenë gjithmon e ofërt edhe një mënyrë mu përkujdes për tjetë. Edhe qka është ma e bukra e krejt ti angazhimi tonë, se tash na jemi bo disa vite aty, po kemi për shambull vrapus që kanë orë vitin e kalume dhe brenda vitit kanë mërimi vrapu një ose dy maratona. Kemi vrapus që kanë thonë që s'mujnë dhe me vrapu ose me ec shpejt 2 km e përfundojnë mas 3-4 muje të i vrapu 10 km. A din qëfar knatësie, qëfar satisfakcion një është në vendin ku ka njëherë për kena bindjen që s'ndodhë progres kur kënde, që shjemi... Shumë e vërtet. O kjo është pozitiviteti i mëngjesit që mandaj tjep gjithat energji me shty për para gjona tjera. Dështë edhe ju njëri tjetrit i jepni kurajo, i jepni... Absolutisht. Edhe kjo e bën edhe matë veçant, po... Jo. Në vrapë në shtek, nëse kalon njëri tjetrit, nuk ja bojmë otë kalova, ata bojmë hajde, hajde, bravo, bravo. A po, a? E motivat. Vjenës e cila quët Vjena City Marathon, apo? Bashkë kemi qenë. A jeni ndarë të knoqura me këtë pjesëmarje? Po, në fakt, për mu ka qenë maratona e poshtë zyrtare ndërkombëtare, që e kam ende rezultatin më të mirë, prej se kom fillu me vrapu, për 3 ore 28 minuta, po. Nuk kom rria asë një maraton tjetër me bu matë rezultati, kom pas krejt matë gjata, do me thonë për disa minuta diferencë, por Vjena ka qenë se ka qenë edhe motin ndështa maj fresk, që është malit për vrapimet e gjata, se në kilometrat e fundit ngritet temperatura dhe e trupit. Edhe nuk mundesh me dhuro, po. Jo, po nga dalësot është diçka që nuk funksionon bashkrejt, njëhet ajo bloki vrapusit që quhet në kilometrin 37, ku acidi laktik të aktivizohet dhe i blokon kamt. Mu s'kom rash në shpesh me pasat përvoj, po ka vrapus që e kanë të tilë, po ka qenë shumë përvoje mirë, 14 vrapus, nëse zga bëj kemi qenë. Edhe e keni përfatësu kështo Kosovën, apo jo në gora ndërkomtarë. Edhe me njyra, me filamur, me krejt. Edhe gjithë e kam përfundu, po asë një problem shëndecor. Fakt kemi qenë me fat, asë një herës kemi pas, asë një, se është siduset, më të nënka njerës që mundet më yrat të fekt, ose me hump njenjat, ose kushtet klimatike, po kushtet, që janë faktore. Krejt e kemi përfundu, njëjtë kemi pas maraton të Romës vitin tjetër, 2017, ku prej kilometri dytë ka fillu me ra asë shiu i rëmbyshëm, edhe nuk është ndalë diri sa e kemi përfundu, do me thonë 3-4 orë në vazhdim si ka ra shi. Tash e paramendoni Romën, qytet i vjetër, një piesë e konsiderushme maratonës, ka qenë në qytet, dhe me kaldrëm, do me thonë, kaldrëm ka rëshqit shumë, kanë qenë rrugë të ngushta gjatë vrapimit, turma kanë fillu 16.000 vrapus, 13.000 e kanë përfundu. Do më thonë, nuk e kanë përfundu gjithë, prej vrapusve, po gjithë prej Grimia 555 e kemi përfundu. Wow! Do më thonë, jemi një klub interesant që zakonisht kur nisemi e përfundojmë. Pa, dyshem, përderi sa përveç planeve që dëshiroj me ditë si cilën maraton do një me ndjek këtë vetë, më intereson me ditë a e ndronin do njëherë lokacionin, apo është gjithë Grimia? Po, pa tjetër që e ndrojmë, zakonisht kur kemi maratona, mundohemi se Grimia, dëmë thënë, një pjesë e ka asfalt, pjesën tjetër e ka shteg, që është dhe, dëmë thënë. Para maratona, zakonisht vrapojmë edhe pjesë tjera që janë jashtë qytetit, preferohet asfalti, përshkak që gjitha maratonat zhvillohen në asfalt dhe jo
rrugë tjera, shtegje majore, nuk është trail. Kështu që zakonisht e preferojmë edhe pjesën nga Slatina, që është prej Gurit Plakës, që ose Prishtinë, Slatinë, Guri Plakës dhe kthem, ose pjesën tjetër që është nga Gollaku, që është Prishtinë, Makovc, Grashtisë dhe kthem. Këto janë që i frekuentojmë zakonisht para gara. E këtu duhet me treguni për voj, që është kogja dramatike nga njëherë, për shkakt makinave. Prishtina nuk ka vende të mira, kjo është një kërkes edhe zyrtar, këtu pri televizionit juj, nuk ka shtigje të mira për vrapim në asfalt. Do me thonë, ka shumë probleme, shumë siguria në gjatë vrapimit. Për shembul, të që përmendi nebi nëse shkojmë Prishtin, Slatin, do me thonë, tash paramendoj një rrugën për në aeroport, në krita to e vrapojnë prej qendrës, do me thonë prej sheshit Skënderbeu, në fakt prej pjesës prej Ibrahim Rugova, prej ofër ndërtesës qeverisë që është në muzeu, propa muzeut, në për qytet, deri në Slatin, pastaj në këthesën të aty gjamia që është në Slatin anën e djath, këthehemi për pjesë drenicës, deri të Guri Plakës. Në fakt i bjen diku 3-4 komuna me kalu, Prishtin, Fush Kosovë, Obileq, Prekin, pak, Drenas, deri të Guri Plakës edhe këthehemi të Slatina e përfundojmë, zakonisht organizojmë që dikush me në marë diku 39 km janë, kur e bojmë ushtrimet për maraton, po gjithmonë është sfid trafiku. Ajo pjesë o pak maqet, kjo pjesa e këndej nga Grashtica, Gollakut, është tepër e rezikshme, janë makinat që shkojnë qëftë për kufi me Serbin ose për Gjilan këtë rrugën tjetër, edhe ka, aty ka pasë edhe shumë aksidente, veçanti biciklistave nësë ju kujtohet, 2-3 kanë qenë për të njëtin shteg po flasim, kështu që në Prishtin si qytet, si krye qytet, ka nevoj për shtigjet vrapimit, ka nevoj për staza edhe të bicikletave, edhe shtigjet vrapimit, për arsye se për këtë lojt aktivitetit fizik nuk ka kushte për jashtë. Mundesh me vrapu mrenda, tash na e shojmë që dimnin është shumë problem, por na, dhe me thone, preferojmë këtë shtegun, pra të gërmija është ma e qetë se hynë në shteg malore dhe nuk ka njete motorike, po, por pra po thëmë për maratona dhe për marje edhe për ushtrim të shpejtësis, ushtrim në asfalt, së është ndryshë asfalt, ndryshë është staza malore, në vrap është sfiduse. Na urojmë kur kujtë mështë të ndodhë asgjë, po gjithmonë është me shumë kujdes. Kur nisemi për shembul të Guri Plakës, kur e bojmë nisemi prap ora 5 e gjysëm në mëngjes këtu, njërë që me shfridzukohen kur nuk ka auto mjetë e shumë, qarkullimi është maj ullët. A të ndalin dë njerë njerëzit rrugës kërë shojmë i mozën të vrapu? Po, në ka ndodhë. Në ka ndodhë në këtë për vrapimin për të Guri Plakës rrugës për Slatin, kërë ndalë automjetet kanë një ndalë për para, dhe abon një foto shpejt. Në zonën i mozën të vrapu, po, me njerë lojme, dull. Atërë edhe, pasi që jemi edhe në minutat e fundit të emisionit, pse duhet qytetarët e Prishtinës ose të Kosovës me ju bashku gërmis 5-5-5. Unë thamë që gjatë këti viti, ne jemi pajis me kogja programe, kështu që tu ke fillu prej mujtashëm, që e kemi ditën e 8 marsit, dhe në këtë rast e kemi një program që e zhvillon me 9 mars, që është edhe dita e gruas, edhe i kshaftu krejt qytetarët pa marë parasysh gjinin, dhe më thonë, me qenë në pjese ati eventi. Gjitha këto publikimet banë edhe në faqen e Facebookut, ku mundin me djekët shikusit ose gjitha ata të interesumët, të fillu prej 8 marsit që e përmenda, pasaj është një qëshore dita fëmive, është dita tokës dhe kemë shumë aktivitetet tjera. Kështu që edhe nëse ndjenë pak anash vetën qytetarë që nuk kanë kondicion mjaftushëm për me fillu me njëherë me vrapu, mundën gradualisht me qenë njëherë pjesë e këtyne eventeve, me ndjekë programet tona, pasaj ndanë nga danë me na u bashkan gjitë, kështu që bashkarisht me këshila tona besaj që gjithë interesume mund me qenë pjesë e jona. Doja rinë ma të mirën për shëndetin e tyre. Falim dirit shumë që ishet pjesë e pas ditës. E prita 100% mimoza që s'ki me përmend qeverin, po e përmend e me një vend, objektin e qeveris, po objektin, po s'kualit. Falim dirit shumë, ju prifë të mbara, po shpresoj që kena me pas mundësi me po njëra tjetërën në 5 e 55 në gërmi. E mishtë ardhë, falim dirit shumë, ju prifë të mbara. Falim dirit.
Të ndëruar shikues, rikujtoj që pjesë e programit të pasdites është projekti kujdesi shëndetësor i qasshëm dhe cilësor AQH, që është i financuar nga Agjencia Zvicërore për Zhvillim dhe për Bashkëpunim. Ky projekt ka për qëllim të renovojë qendrat e mjekësisë familjare aty ku projekti është prezant, të trajnojë menaxherët e këtyre qendrave për me ofruar shërbime sa më profesionale adekuate për pacientët e këta të fundit i informojnë për të drejtat e tyre të cilat i posedojnë. Po ashtu, pjesë e këtij projekti është edhe kujdesi integruar shëndetësor me rast aty ku projekti është prezant, si për shembull në komunën e Fushë-Kosovës, pacientat të cilët janë të prekur me sëmundjen e diabetit tipi 2 kanë mundësi të përfitojnë nga ky kujdes, që do të thotë kujdesin në shtëpi. Kthehemi për pak.